zbulon vendin dhe më kërë po e feston sonte ditëlindjen. Festoj krejt ndryshe për dallim nga vitet e tjera. Edhe të pashë, po edhe të ditën të ndër. Shumë urime. Në 45 vjetorin e lindjes, ishte dhe praneshme në një koncert në Austri, ku pranoj urime të shumta. Shijet e kësa kolegu i saj, Asim Gashi, i këndoj special këngën e ditëlindjes. Urime ditëlindjen, Leonora ishte shprehur, ditëlindje që nuk harrohet. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.